Një aksident automobilistik është regjistruar në rrugën Lezhë-Shëngjin, ku një drejtues në sajt të shpejtësisë ka humbur kontrollin e mjetit. Për pasojë është përplasur një person që po lëvizte me biçikletë dhe tre makina të parkuara. Nga aksidenti është plagosur drejtuesi i biçikletës, i cili është dërguar me urgjencë në spitalin e Lezhës. Policia ndodhet në vendngjarje dhe po heton shkaqet dhe rrethanat e këtij aksidenti. Shpejtësia e normave duket të jetë shkak i këtij aksidenti, pasi në këtë rrugë shpejtësia lejuar është deri në 30 km në orë, e po ashtu edhe lagështira, duket të ketë patur edhe ndikim në këtë aksident. Si pasojë, ciklisti Artur Zeneli është nisur për kontroll mjekësor në spitalin e Lezhës, ndërsa policia po heton rrethanat e ngjarjes.